Alianca për Shqiptarët përmes një preskonference sot ka bërë të ditur se përkrah grevën e paralajmëruar nga punëtorët e arsimit për më datë 2 shtator. Deputetja e kësaj partie Arta Toçi ka lëshuar kritika në adresë të Bashkimit Demokratik për Integrim, se përgjatë gjithë këtyre viteve që janë në qeveri, gjëja vetme që kanë ndryshuar në sferën e arsimit janë ministrat, ndërsa standardi arsimtarëve dhe profesorëve vazhdon të mbetet më i ulët se i gjithë shteteve të rajonit. Njerëzit që llogaritën si shtylla e shoqërisë janë sjellur në një gjendje në të cilën çdo fillim viti shkollor ata duhet të provojnë dhe ta vinë në funksion mekanizmin e vetëm të cilin ata e kanë dhe kjo është greva e të punësuarve në arsim. Përgjegjësinë për këtë pozitë të arsimtarve e ka partia e cila vite me radhë udhëheq me digasterin e arsimit. Nga viti 2002 e deri më sot ka pasur vetëm ndërrim të ministrave dhe nuk ka pasur ndryshim të pozitës e arsimtarit në vetë. Me këtë rast përkujtoj ministrin aktual se nuk mund të kërkoj nga arsimtarët që ta fillojnë vitin shkollor të gëzuar, kur me pagat të cilat ata i marrin, nuk mund t'i gëzojnë as fëmijët e vetë. Arsimtarët në Republikën e Maqedonisë së Veriut kanë rroga më të ulta në rajon. Dhe sa për ilustrim do të marrim për shembull vetëm disa vende fqinje. Rroga mesatare e arsimtarit në Shqipëri është 477 euro, ndërsa rroga mesatare e arsimtarit në Republikën e Kosovës është 459 euro. Maqedonia mbetet me rrogë mesatare 365 euro për arsimtarët. I sugjeroj ministrit që në vend të rritjes së pagës për 1000 denar, të bëj harmonizimin e rrogës me vendet e rajonit. Toçi madje ka paralajmëruar se nismën për rritjen e rrogave të arsimtarve do initoj edhe në parlamentin e shtetit. Ne si parti politike e mbështesim grevën e arsimtarve dhe kërkesat e tyre për një pozitë më dinjitoze në shoqëri. Kësaj çështje i kemi kushtuar vëmendje të veçantë në programin e departamentit të arsimit të Akademisë Politike të Aliancës për Shqiptarët, nëpërmjet së cilës jemi zotuar se me të ardhur në pushtet, prioriteti ynë do të jetë vendosja arsimtarit në pozitën e merituar. Për ndryshe, pas mosaritjes së marrëveshjes me Sindikatës Arsimit dhe Ministrisë Gjegjese, punëtorët e arsimit më datë 2 shtator, kur u planifikua fillimi i vitit të ri shkollor 2019-2020, nuk do të mbajnë mësim, por do të jenë në grevë.